Do të kemi në lidhje të drejtpërdrejtë në këto momente për të analizuar të gjitha zhvillimet në Kosovë, një presion i shtuar dhe i unifikuar ndërkombëtar ndaj Kosovës në këto momente dhe sidomos pas dështimit të takimit dhe refuzimit nga ana e Zotit Kurti të propozimit europian me 14 shtator. Ben Andoni është me mua në këtë lidhje të drejtpërdrejtë. Beni mirëmëngjes. Përshëndetje dhe mirë se u gjeni. Kënaqësi si gjithmonë, shumë presion ndaj Kosovës, akuzat të forta nga ana e Zotit Kurti për ndërmjetësit europian. Është kjo mënyra e duhur, qasja e duhur në këtë moment kur vetë Zoti Kurti ka 2 vjet që negocion me këta ndërmjetës dhe ka bërë 8 takime me Vučić. Zoti Kurti ju e dini që ka treguar sidomos gjatë muajve të fundit që ka qenë i dobët taktikisht përsa i përket dialogut dhe përsa i përket asaj që e pret në marrëdhënien me Serbinë. Por një problem shumë i madh është edhe ndryshimi vazhdimisht i rregullave të lojës të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Ju e dini që janë disa hapa deri në marrëveshjen e orit, ku dy marrëveshjet e fundit në Bruxelles dhe Nor, janë të pafirmuara nga pala serbe. Në një farë mënyrë, kjo lloj asimetrie ka sjell dhe këtë lloj impakti të kësaj marrëdhënie që po shikojmë tani. Ka dhe një problem të shtuar në atë që shikohet në qëndrimin e Kosovës. Unë nuk dua ta përgjigjsoj diçka që Zoti Kurti, sepse Zoti Kurti në një farë mënyrë në kuadër të kësaj pjesës taktike që po bën gabim, zakonisht shkon mbas qëndrimeve të Serbisë, që do të thotë mban njëherë qëndrim Serbia, pastaj i kthehet Kosova. Ndërkohë që Bashkimi Evropian ka dashur dhe për shkak të investimit shumë të madh në Kosovë, është dashur që Kosova të parapri me gjërat e saj. Në një farë mënyrë, Zoti Kurti këtë ka bërë vetëm kur është ulur përballë Zotit Vučić, dhe zakonisht ju e dini me predispozit të qartë për të mos gjetur një marrëveshje direkte. E kuptoj, por bini, vetëm pak, dua t'i marr një nga një. Dakor. Në takimin e fundit, në atë dokument të publikuar nga Bashkimi Evropian, pavarësisht se nuk janë firmosur ato marrëveshje e Brukselit dhe aneksi i Ohrit, ishte përcaktuar një hap nga Kosova, një hap nga Serbia. Pra që duhet bërë. Duket se gjithçka që don tek apo mbetet tek asociacioni. Por edhe Zoti Kurti dhe ne të gjithë publikisht kemi dëgjuar çdo person të përfshirë në këtë dialog. Përfshi dhe presidentin franceze, kancelarin gjerman e sekretarin e shtetit Blinken, që i kërkojnë Kosovës asociacionin. Pra, kjo ka qenë e vetmja kërkes që i është adresuar prer Kosovës, është detyra që Kosova duhet të përmbush. Pse u duk si ishte i befasuar Zoti Kurti kur këtë e dëgjoj në Bruxelles, sepse, që duhet të anis me asociacionin? Po, sepse Zoti Kurti është i bindur, ashtu si Zoti Vučić, që drafti final i asociacionit është gati në kancelarit e Bruxellit dhe pas pak kohësht të dyve do vendoset për balë thjesht për të afirmosur. Por Zoti Kurti, ju e keni parë me kujdes sepse ndishni, nuk po merë garancite mjaftushme për sa i përket funksionimit të asociacionit. Madje dhe ndryshimi emrit, sepse tani quhet njësi vetë menaxhimi e serbëve, pak a shumë bën fjalë për këtë pjesë të paqartë që kanë kosovarët lidhje me fuqinë dhe atributet ekzekutive të këtij. Kosova do ta quaj forum, ndërsa Serbia do ta quaj njësi bashkësi. Dhe këtu është një problem shumë i madh që Kurti ka humbur kohë. Dhe ky është i vetmi gabim i Zotit Kurti. Ka humbur vetëm kohën apo ka humbur dhe partnerët, Beni? Ka që do ta garantojnë këtë gjë. Sepse partnerët janë atje. Partnerët janë përsëri aty. Partnerët thjesht do e kritikojnë, do e këshillojnë, por Kosova është projekt dhe produkt i tyre. Dhe në një farë mënyrë ju e dini për Kosovën raportohet në Këshillin e Sigurimit 2 herë në vit. Dhe çfarë do që të ndodhi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do jenë krah Kosovës, sepse është subjekti tyre. Por do t'ju them dhe diçka tjetër. Ka
ka një intensifikim tashmë të zyrtarëve të Brukselit dhe të Kosovës përpara zgjedhjeve të Bashkimit Evropian. Dhe zoti Kurti e di shumë mirë këtë dhe në farë mënyrë po e paralajmëron zotin Lajçak, që nuk është më mirë pritur si më parë, dhe kjo është në farë mënyrë dhe një lloj blokazhi për ripërsëritjen e tij në këtë funksion, sepse Bashkimi Evropian dhe ju e patë edhe në fjalimin e zonjës van der Leyen, fjalimin e fundit, ishte fjalim zgjedhor, nuk ishte fjalim për strukturën, për zgjerimin, për Ukrainën. Dhe ky është problemi shumë i madh që po gjendet tashmë para.